Rritja e temperaturave si të shrregullime të shumta tek fëmijët e vegjël, sidomos tek ata nga mosha 0 deri në 3 vjeç, të cilët kanë imunitet më të dobët. Infeksione të ndryshme, probleme me ushqimin, irritimi i lëkurës janë disa nga virozat që prekin fëmijët. Mosha e tyre e vogël dhe organizmi ende i paformuar mirë bën që ata të mposhten nga sëmundjet që vijnë në stinën e verës dhe për këtë arsye mjeka pediatre Viola Alliu jep disa këshilla për të gjithë prindërit. Gjëja e parë që duhet të tërhi që vëmëndi në shigjena. Me antë të një higjene të pastor, për ambientin ku fmija që ndronë, duhet jetë një dhomë e pastor e ajrosur, pa miza, pa pirje duhani brënda në dhomë, duar duhet të lahen sa herë të kapet fmija, pelenat e fmiz duhet jenë të pastra, të hekurosura, fmija duhet të veshet me bluzet të letat, pambukta, Gjithashtu, kujdes të maz duhet kete dhe lokura. Me ekspozimin në temperaturat të larta, lokura e fëmijës dalin disa puqrat vogla ose vapore si që quajmë ne. Këto vin nga temperatura dhe mbi veshja, veshja pak më trash e fëmijës, prandaj duhet të mbajmë veshje të leta dhe të pambukta si që tamë. Kujdesi madhë duhet të kentë edhe ushqimi. Ushqimi është kryesor sidomos tek të e të vejgjëllë dhe tek fëmijë të moshës 1-4 vjeç. Ushqimi tek fëmijët e vegjël gjatë 6 muajorit të parë, nëse këto ushqehen me gji, nuk ka nevojë që fëmija të marrë ujë apo ndonjë shtesë tjetër, masi i merr me qumshin e gjerit. Mbas mos, moshës 6 muajsh që ne i fillojmë edhe ushqimin, fëmija ka nevojë më shumë për ujë dhe lëngje frutash, ushqime të freskëta, të pastra, të gatuara në shtëpi dhe për fëmijët e moshës 1-4 vjeç ose më të rritur duhet të kë kemi kujdes nga këto fast foodet apo ushqimet të shitura ambulant që shite në buzë detit ose në rrugët e qyteteve. Si pas mjekes Viola Aliu, luhatjet e temperaturave gjatë këtyre ditve, ka rritur numër në fëmive të cilët janë paracitur për të vizituar në qëndrë shëndetsore të lagjes nëmër 4, me blokim të rrugëve të frimarjes, alergji apo edhe ftoje.